Për fatkeq sot është dita e parë e masave të reja shtrënguese që fillojnë me kufizimin e orarit. Dhe një nga shqetësimet kryesore, pa diskutim, është fati i turizmit dhe gjithë industrisë dhe degëve të lidhura me të gjatë muajve që vijnë. Megjithatë, sot jam në mesin tuaj për diskutuar jo thjesht për problemet e shkaktuara dhe të thelluara nga pandemia dhe mbartjen e këtyre problemeve edhe gjatë sezonit tashëm turistik, por mbi të gjitha të flasim për një zgjidhje afatmesme dhe afatgjatë për shumë për këtyre problemeve të akumuluara, që janë pjesë e planit që ne shpalosëm dhe bëm publik dje. Si që keni ndjekur, një pjesë e madhe propozimeve tuaja gjatë dialogut që kemi pasur gjatë një viti gjysëm, pothuajse 2 vjet, janë reflektuar në të plan. Pa diskutim që turizmi ka marrë një rol kryesor në programin tonë, për arsyen e thjeshtë dhe të qartë, sepse përbën një prioritet kombëtar sa i përket objektivit tonë të rritjes ekonomike dhe të shumë fishimit mundësive për të punësuar njerëzit dhe për siguruar punësim me paga dinjitoze. Merita kryesore këtu është e juaj, është operatorëve turistik, që pavarësisht prej situatës vështirë, mungesës mbështetjes dhe në shumë raste të politikave të gabuara dhe zbatimit akoma më të gabuar të këtyre politikave, ja keni dalë që në një kohë relativisht shkurtër ta vendosni Shqipërinë në hartën e turizmit. Por kjo nuk mjafton. Gjithë dim që sfidat me të cilat ju përballeni, asnjë vend tjetër nuk i përballon, pa rreshtuar ndihmën e qeverisë, ndihmën e shtetit në krah të operatorëve turistik, në krah të punëdhënësve, të cilët janë përgjegjës drejt për drejti përmes restoranteve, hotelerisë, rezorteve, por edhe përmes zinxhirit ekonomisë që tërheqin, cili shkon thellë në degë të tjerat ekonomisë që nga transporti, transporti ajror dhe detar, transporti brendshëm toksor, bujqësia, agropërpunimi, gjithë industria shërbimeve në tërsi. Dhe sot jam këtu me dy nga antarët e ekipit që kam punuar, bashkë me 10 ekspert tjerë, në bashkëpunim edhe me shoqatat e operatorëve turistik, për të bashkëbiseduar mbi programin tonë për turizmin dhe për të hedhur së bashku disa piketa mbi të cilat nis një orë më parë zbatimi këtij programi, natyrisht bëhet fjalë pas 25 prillit. Dy çështje para se ta nisim të bashkëbisedim në mënyrë më të thelluar. Jemi kujdesur që gjithçka që të vendosim në këtë plan të jetë një angazhim i zbatueshëm. Dëshira jonë te kalon disa prej objektivave që kemi vendosur aty. Por do të ishte e pa drejtë dhe e pa ndershme dhe një deja vu e 8 viteve të kaluara që të vini me premtime bombastike dhe pastaj të rrinim duar kryq dhe ju të mbeteni në vend numëror siç keni mbetur këto 8 vite. Është më mirë të jemi realist, të drejt për drejt me njëri tjetrin dhe ato angazhime që merren të kryhen. Poja tjetë po, angazhimi përmbushet. Dhe pa diskutim, rritja ekonomike, zhvillimi ekonomik në çdo sektor, në veçanti sektorin turizmit, hap pastaj të gjitha mundësit që të kalojmë edhe për te këtyre objektivave. Në rrafshin e objektivave të drejt për drejta, që kanë bëjnë me turizmin, synimi kryesor është që brenda 4 viteve, industria të ketë një rritje nga 8-10% dhe këtu pa diskutim përjashtojmë pjesën e udhëtimit, që është pothuajse edhe një herë kaq. Flasim vetëm për turizmin dhe jo për udhëtimin, se bashkë me udhëtimin është kërë 22%. Në praktik, kjo do të thotë që dyfishojmë numrin e të punësuarve në sektor. Në praktik, kjo do të thotë synojmë një rritje prej 15% të numri turistëve vit pas vitit. Këto janë objektivat. Instrumentet se si duhet bërë kjo. Ne kemi shpalosur disa për këtyre instrumentave dhe sot mund të diskutojmë në detaje edhe të tjera dhe proceset se si do t'i avancojmë. Por një nga instrumentet është pa diskutim që taksa 6% duhet
të zbatohet për gjithë operatorët turistik. E kam fjalën për TVSH-n, tatimin mbi vlerën e shtuar. Ky instrument zbatur me një mbështetje të fuqishme financiare, me një paketë financiare dhe fiskale për të mbështetur kualifikimin e fuqisë punëtore, rikualifikimin e fuqisë punëtore. Për të tërhequr në bashkëpunim me ju dhe drejt bashkëpunimit me ju agjensitë më të mëdha, operatorët më të mëdhenj turistik për diversifikuar tregun në veçanti në ato zonat të cilat i kemi të paprekura ose pak të prekura dhe që ka një potencial të madh. Këto nuk do të jenë më thjesht objektiva individuale apo të shoqatave të ndryshme të sektorit, po do jenë objektivat përbashkëta të qeverisë ardhshme dhe të gjithë sektorit, nga operatori individual tek shoqatat e sektorit, me të cilat dialogu do të jetë i përhershëm dhe vendimarrja do të jetë transparente. Deklarimi i këtij sektori si një prioritet kombëtar nuk vjen thjesht vetëm për një parull apo slogan. Se me slogane, me parulla, me premtime bosh, edhe ju, si çdo kujt tjetër, i ka ardhur në majt hundës këto 8 vite. Me to mbetesh në luc, nuk ecë përpara. Deklarimi si prioritet kombëtar do të thotë bashkëshoqërohet me masa konkrete, fiskale, financiare, ligjore dhe mbështetje konkrete institucionale. Shteti ka mundësi të jashtëzakonshme për t'u mbështetur në çdo hap, duke përfshirë edhe në kontaktet, edhe në thithjen e interesit dhe shpresë interesit dhe pranisë operatorëve ndërkombëtar, edhe në diversifikimin e tregut, por mbi të gjitha duke ju mbështetur me aty ku ju dhem më shumë. Për 8 vite me radhë, po bëjmë një analizë të investimeve publike, do të shohim se shumë pak investime publike kanë shkuar në ndihmë të sektorit turistik apo në ndihmë të ekonomisë në tërësi. E kjo është e papranueshme. Këto janë paratë e taksave tuaja, taksave të shqiptarëve. Me planin ton, një pjesë e madhe e investimeve publike do të shkojnë drejt për drejt në ndihmë të turizmit. Qoftë kjo në planin e infrastrukturës rrugore, pa diskutim të infrastrukturës që mbështet furnizimin me ujë të pishëm, me energji të pandeprerë dhe në gjitha aspektet e tjera, të cilat janë domosdoshme për të siguruar një sezon turistik normal dhe një sezon turistik që shkon përtej gjatësisë aktuale, e cila është totalisht e pa qëndrueshme në kuptimin e investimeve që keni bërë dhe përfitimeve që prisni të merrni, dhe është totalisht e papërputhshme me potencialin e jashtëzakonshëm që ka vendi. Vendi ka një potencial të jashtëzakonshëm. Vendi ka operator turistik që kanë ndërtuar me duar të tyre pa mbështetje, shpeshherë me shtetin kundër, një infrastrukturë, një taban mbi cilin mund punohet. Pas 25 prill do të ketë një qeveri që turizmin e ka prioritet kombëtar, jo me fjalë, por me vepra dhe me akte konkrete. Me akte fiskale, me akte buxhetore, me financime konkrete, me trajnimin, me, nëse mund ta quaj kështu, diplomacinë turistike, pra me vënien në dispozicion të resurseve të shtetit për të bërë të mundur që Shqipërisë të jepet mundësia të kap ritmin e vendeve tjera të rajonit, të cilat të gjithë dim, dhe nuk ka nevojë të krahasohemi me tjerët, kanë ecur shumë më përpara se ne për këtë arsye. Për arsyen e vetme sepse Malizi, Maqedonia e Veriut, madje edhe Kosova kanë ditur të japin mbështetjen e duhur sektorit të turizmit dhe kjo është përkthyer në vende pune, është përkthyer në mirëqenie, është përkthyer në rritje ekonomike. Ka ardhur koha që dhe ne të bëjmë të njëjtën gjë dhe unë para jush nuk vi me premtime, po vi me angazhime konkrete, pjesë e një plani konkret të zbatushëm prej ditës së parë, javë pas jave, muaj pas muaj, me qëllim që edhe ju, qeverinë e ardhshme shqiptare, ta keni në krah, siç e kanë në krah qeverinë e tyre vendet e rajonit për zhvillimin e turizmit. Në radhë parë uroj mesardhjen. Prania juaj dashu kryetar në ambientet tu ka qenë në dy momente të vështira të periudhës përmetit dhe tani post, po e quaj post pandemi edhe pse nuk është e konfirmuar akoma largimi i saj.
me pak fjalë ju përmblodhët i prekët të gjitha pikat dhe vut gishtin atje ku vërtet turizmi vuan. Unë të doja të bëja një përmbledhje të shkurtër të mënyrës se si turizmi është ngritur në Shqipëri këto vite dhe se si si ne u bëm faktor ose u regjistruam në artën e Evropës si një vend destinacion turistik. E gjitha kjo ka ardhur si rezultat i investimeve të operatorëve privat. Realisht me angazhimet tuaja si kryeminist i ardhshëm, unë nuk do thoja 22% bashkë me operatorët ose me agjensitë e udhëtimeve, po do thoja edhe 35% rritje. Çdo gjë që është bërë sot është arritur nga ne. Me forcat tona, me bashkëpunime me bankat, duke shtuar orët e punës, duke diskutuar me personelin, duke na ndihmuar dhe personeli, sepse dhe ata vërtet realisht po shikojnë që ne po kalojmë momente shumë të vështira. Dhe në qoftë se biznesi është, le të themi, biznesi në total është në vështirësi, zinxhiri i shkatrimit që merr nga mbrapa është shumë i madh. Duke filluar që nga bujqësia, se kjo fush fillon me bujqësinë dhe përfundon, le të themi, me agjensitë e udhëtimeve, deri tek taksat e aeroportit dhe kompanitë ajrore. Dhe realisht ne jemi munduar, jemi përpjekur dhe kemi arritur që ta regjistrojmë këtë vend në hartën si destinacion turistik. Kjo ka qenë e gjitha merita e jona, e shoqatës, që ka bërë përpjekjet maksimale Unioni Turistik në komunikimet me tur operatorët e huaj, dhe puna jone për ndër vite, edhe pse fatkesish në Shqipëri ka munges të theksuar të stafit të profesionalist, të cilët pjesa me mire tyre ka nikur jashtë, por gjithsesi, unë jam i bindur dhe jam shumë optimist që një bashkëpunim i frytshëm midis pushtetit, qeverisë edhe biznesit, ne kemi shumë avantazhe se Kosova, Maqedonia apo dhe Malisi. Ne jemi mes dhe Zoti na ka bekuar me katra stinët, me kohën, me diellin. Kështu që vetëm ia gjë është që ne ato që na ka dhënë Zoti duhet t'i shfrytëzojmë. Gjë që vendet fqinje din ta bëjnë mirë, ne din ta bëjmë, po s'kemi pushtet. Pjesa tjetër e politikave fiskale, unë do ngrija dhe një problem tjetër për sa i përket menaxhimit të bregdetit, që realisht do të çik vëmendje më tepër. Kontratat mos jenë më tremujore siç bëhen nga pushteti vendor. Dhe në tre muaj ti nuk ke mundësin qoftë edhe të bësh një biçbar, apo që dhe ta heqesh atë biçbari. Sepse realisht, biçbarit janë ndërtime provizore që duhet montohen në mars, në prill, edhe duhet të shmontohen në fund sezoni. Pa marë parasysh faktin se si është e vërteta, por po flasim si është ligji. Dhe kjo duhet parë qikë më me prioritet, në base duke bërë një dhe një përzjedhje të zonave, se jo në të gjitha zonat mund të kryohet. Zonat kanë problematikat të ndryshme dhe strukturat të ndryshme. Taksat, realisht, do ishte mira që paktën tek to strukturat akomoduse të cilat kanë kapacitetet mëdhaja dhe që punojnë në kontrata me agjensitë e huaja, do ishte më mirë të përmblidheshe një taksë në bazë të ardhurave që biznesi akumulon, se sa taksë fikse duke përcaktuar si një biznes që ka 30 dhoma, si një që ka 2, apo tjetëri që ka 120, të jenë. Unë këtë që po them nuk është në favorin tim, po e them këtë për patur një kontrat afat gjatë, që biznesit këtë mundësin të investoj, të pastroj, të sistemoj, të bëj një ambient të bukur, dhe këtë jetë gjatësinë e këti investimi që do bëjë, se për në 3 muaj nuk e, po a shumë e shkurtur për patur një rezultat pozitiv. Kur keni parasysh taksën fikse, s'pare qa qëndrimi keni për unifikimin e TVSH-s në 6% për gjithë operatorët turistik? Do sjell një rezultat pozitiv, sepse askush dhe në ëndër nuk do shikoj që të bëjë evazion fiskal.
E dyta, keni parasysh që njësoj si çdo degë tjetër e ekonomisë, edhe ju do të përfitoni nga disa masa tjera shtesë të planit ton fiskal ekonomik, që është taksa 69%, është ulja sigurimeve nga 24.5 në 18%, dhe ulja e çmimit të karburantit që do të vijë si rezultat i eliminimit të 240 lekë për litër, është taksa shtesë prej vitit 2014, unë e quaj taksa Rama, po mos merremi mirë, them, mos merremi me të shkurën, shohim nga ardhmja. 240 lekë për litër karburanti, taksë që do të eliminohet, pra janë tre hapa të cilat do të ndihmojnë drejt për drejt në strukturën e kostos ekonomisë në tërësi dhe pa diskutim do të kenë një efekt drejt për drejt edhe tek turizmi në veçantë. Përshëndetje kryetar. Ne jemi shumë kënaqur realisht nga programi që ofron Partia Demokratike. Sidomos njësimi taksës turizëm për 6% i të vëshës, ne në fakt kemi kërkuar shpesh herë, kemi pas shumë probleme për plasë me qeverinë për këtë pjesë, dhe unë në qitë takimi që kam pas, kam thonë që spaku minimumi të arrim 10%. Në fakt u bevasova kur adi që isha bashkë me ju, kur mora vështë që du ishte 6%, pra dhe ishte njësuar me hotelet, sepse edhe vetë hotelet kanë pas mjaft probleme përsa i përket ndarjes saj takse. Për shembull, Vasili, që është pronari i Djamës, bile kanë pas, që është dhe miku im, disa herë debate që sepse ky gjithmonë ka fut 20% edhe akomodimin. Ky punon me turist huaj nordik që sillin ne. Mirë po, dhe i thosha pse i thosh spaku të përfitosh atë fashë, atë pjesë, thotë shumë e vështirë ta ndash restorantin nga pjesa e akomodimit. Dhe po kështu ka pas, domethënë, përplasje të tilla pasaj me tatimorë, të cilët vinin duke bërë atë presionin e vazhdueshëm edhe në mesverës, kur këta gjithë bregdeti ishte me turist huj. Kanë arritë deri aty sa kanë heq shezlonet e kanë ngrit njerëzit nga plazhi, thonë duke bërë një figurë shumë të keqe. Turizmi është i mash. Pra nuk është aq i lehtë sa më ta mendoj dikush që ose turizmi është i thjeshtë kështu. Turizmi është produkt komoditeti. Njerëzit vinë për qef. Dhe përderisa vinë për qef, normalisht ata japin përshtypjet e tyre, japin review-t e tyre. Dhe nëse ai nuk kënaqet, nuk gjej atë pritshmërinë, normalisht nuk vjen më vitin tjetër. Me gjithë kompaninë që ne kemi, partner ndërkombëtar që janë Koçat Johur, si Rebe Group, Apollo der Turistike e tjerë që janë në Shqipëri aktualisht, që kanë futur Shqipërinë në kalendarin e tyre dhe kjo është gjë e madhe. Të gjithë turistët pasi largohen nga pushimet, kanë një formular që lënë plotësojnë dhe japin përshtypjet e tyre. Por përshtypjet nuk japin vetëm se si ishte dhoma, si ishte hoteli. Përshtypjet thonë që nga shërbimi, nga kultura e shërbimit, nga ambienti përreth, nga infrastruktura, në përgjithësi, domethënë, është një gjithë përjetimi, i gjithë eksperienca e tyre këtu. Dhe kjo pastaj bën atë vlerësimin në fund që vlerësohet me notën kaq apo kaq e vetë. Po kështu, i favori i madh për ne është edhe taksa e 6.9%, nga e cili realisht po ta përkthem në shifra, domethënë ekonomike, është një para goxha e konsiderueshme që ngelet në xhepat tonë. Sepse në fund fundit ne gjithë do të mendojmë për atë që fitojmë vetë, se jemi në kohën e kapitalizmit, se jemi në kohën e socializmit kur mendonim vetëm për atë dheun. Sot mendojmë edhe për buxhetin tonë, për xhepin tonë, për familjet tona dhe nëse një biznes, domethënë i bi të jetë 6% më pak, tatim fitimi, i cili ky 6% shkon në buxhetin e kompanive ose në xhepat e vetë bizneseve. Përveç kësaj, ju thatë që do kemi edhe zbritjen e karburantit. Në fakt, për koincidencë, nesër do ikim në Maqedoni, kemi takim punë dhe kam makinën, po gjysmë dhe do e ruaj ashtu them, çka ta mush Maqedonisë është jo vetëm për më lirë, se hajt nuk po e konsiderojmë. Për se cilësia më natë, kjo është problemi, cilësia e natës më mirë. Pra kjo është gjë shumë e mirë, duhet sepse kjo ndikon përsëri në xhepat tonë. Dhe pastaj siç ju e përmendët, turizmi, edhe unë dhe shpreha pak më parë, është shumë i detajist. Normalisht duhet punojmë për të arritë standardet, sepse standardet në të qenë shumë të rëndësishme. Dhe standardet vinë nga, duke filluar nga kultura e shërbimit, nga politikat, nga incentivat. Pra, ne kemi arritë të zgjasim sezonin me turistët e hujt nordik, turistët gjerman, por problemi është se këta jenë pjesë e turizmit të organizuar. Dhe turizmi organizuar në Shqipëri është 8% deri 10%.
Dhe më dhënë, ne duhet të vendosim kritere dhe incentiva në mënyrë që të bëjmë që turistët e huaj të vinë në Shqipëri dhe të kenë dëshirë që ndërisa më qatë. Kjo ndodhë, siç ndodhë edhe në disa vende që duke filluar e Turqia, japin incentiva, japin subvencione. Japin subvencione kooperatorëve ndërkombëtar, në bashkëpunim me përdorë shqiptar pa diskutim, japin subvencione në mënyrë që ti stimulojnë ata që të sjellin sa më shumë përveç numrit më të turistëve, por edhe të kozgjatjen që për të përfituar nga këta subvencione. Shtetet ndryshme japin subvencione goxha të mëdha, ne nuk themi të fillojmë si Maqedonia që ka nga 25 deri 65 euro sipas komësive, por të fillojmë qoftë edhe me 5 euro për minimumi 300 qendrim, e cila do të ishte një shtysë e madhe për operatorët ndërkombëtar që janë goxha emra të mëdhej që kanë dhe operojnë në Shqipëri. Nuk po them që fillim ndoshta, sepse kuptohet në primar është te kalimi i situatës së pandemisë, por në një të ardhme ta shikojmë këtë si politikë stimuluese për turizmin. Faleminderit, edhe ju uroj suksese. Faleminderit shumë. Faleminderit për mbështetjen që na keni dhënë si shoqat rreth parë në dialogun e hapur që kemi patur. Problemet nuk korrigjohen pa e njohur apo duke i mohuar ekzistencën e tyre. Duhet ju them që në një dialog prej më shumë se 2 vitesh që kemi për këtë çështje, edhe para pandemisë, ja kemi dalë të konstatojmë fakti dialogu, fakti debatit hapur dhe të sinqert, problemet reale mbi të cilat pastaj kemi ndërtuar edhe zgjidhjet që ju prezantojmë këto ditë. Prandaj them që gjëja e parë që një qeveri duhet bëjë është dëgjoj problemet, mos të iki problemeve. Shpeshherë edhe kur është shkaktare apo bashkaktare problemeve, ose sepse ka vepruar gabim, ose pse nuk ka vepruar për t'i shmangur ato. Kështu që në këtë kuptim, gjeneza e këtij programi Mirfield, që ka marrë 2 vjet për të marrë formën që ka sot, është transparenca, është sinqeriteti, është dialogu me operatorët, me grupet e interesit, me biznesin, me sipërmarrjen. Dhe në këtë frym e vlerësoj dhe aspektin e fundit me cilin e mbyllët fjalën tuaj. Ne nuk do jemi në gjendje subvencionojmë vitin tonë të parë. Por të jeni të sigurt që subvencionimi, siç e përdor Maqedonia e Veriut, mos flasim për Turqinë e për vendet e tjera, është pa diskutim një politikë e cila është diskutuar në grupin tonë të punës, të ekspertëve të brendshëm dhe në grupin e madh, që janë mbi 40 ekspertë pjesëmarrës në hartimin e platformës që kemi hartuar për turizmin, pa diskutim që do të jetë një mas e cila, një mas do të thënë, do të jetë një politik e cila do të mbahet parasysh në të ardhmen. Synimi kryesor i kësaj politike nuk është thjesht japim 5 lek apo 5 euro për të cilë një turist më shumë, por të investojmë 5 për të marrë 50, duke siguruar të qëndrushmëri të besnikrinë e turistit që i thonë, në industrinë tuaj, domethënë që fillon e lidhet me një vend, lidhet me ushqimin, me shërbimin, me natyrën, me kulturën, pikrisht. Jemi të vetëdijshëm për këtë. Mendojmë se hapat e parë, dhe ju falenderoj për vlerësimin që i bëni qoftë si sektor turistik, po një dim vlerësim ka pas si përmarja me këdo që kanë folë, hapat e parë do të sjellin një çlirim. Do t'ju lirojmë pak lakun në fytë. Do më thënë, rënja nga 15 në 9% e tatim fitimit, ulja me 220 lek e çmimit karburantit, ulja me 18% e sigurime shoqërore, do t'jenë një farë lehtësimi. Unë besoj do t'jenë ndjecim i mirë. Diçka që nuk e kemi detajuar, sepse edhe koha e prezantimit programit në televizion, aq është. Një vëmendje jashtëzakonisht madhe i kemi dhënë trajnimit, me që përmendët trajnimit. Dhe jemi në partneritet tashmë, jo thjesht në diskutime, jemi në partneritet, duhet ju a theksoj këtu, në këtë moment, parë dhe akoma 25 prilli, me disa nga institucionet më prestigjioze të Europës, të cilat kanë garantuar skema trajnimi. Këtu në Shqipëri, fizikisht dhe online,
në veçanti në sektorin e turizmit. Të bëhet fjalë për institucione me përvojë mbi 100 vjeçare në këtë drejtim. Aktualisht që flasim, po përgatisim për 2 javët e ardhshme një format bashkëbisedimi me autoritetet e Bashkimit Evropian. Po flas tani në këtë moment, ku të mundsojmë që një pjesë të ndihmës që Bashkimi Evropian ndan për vendet kandidate ta kanalizojmë pikërisht në këto skema. Ku të jemi në gjendje që pa nxjerr paratë e taksa paguzve të buxhetit dhe pa nxjerr paratë e sektorit nga xhepi, të mund të financojmë skema trajnimi profesional jashtëzakonisht cilësore, por dhe mjaftueshëm masive, pra për t'i dhënë mundësinë sa më shumë kryesisht të rinjve që të fillojnë të trajnohen apo të riaftësohen, sepse, si që tha dhe vetë, kjo vazhdon të mbetet një nga pikat, le ta themi hapur, të dopta, kur ne kemi nevoj, ju keni nevoj, për mbështetje në mënyrë që të përmirësojmë në veçanti cilësinë e shërbimit. Si është menduar në investimet e reja në turizm, duke marë shkak qofte nga vetja ime që jam duke bërë një investim të tillë në ditë vështira, por duke marrë shkak dhe se si, le të themi, vendet fqinje trajtojnë investimet e reja në turizëm. A shmenduar në një lehtësi fiskale për një periudhë të caktuar në periudhën e investimit, flas nga momenti investimit deri në momentin që biznesi hap derën për klientët, se kjo është pjesa më e vështirë, që duhet të pagush taksat, duhet të pagush gjitha detyrime, duke thua që nga të gjitha detyrime, për i problem, dhe ndërkohë je dhe një investim. Plani parashikon mbështetje financiare në të gjitha investimet, për gjitha investimet e reja në turizëm, me theks të veçantë, me stimuj financiar për mbështetjen e sipërmarrjeve të tipologjive të reja, si që janë turizmi kurativ, ekoturizmi, rivitalizimi destinacioneve të trashëgimisë kulturore që i përmendët për para, ne kemi shumë, dhe vetë tani po i zbulojmë apo i rizbulojmë, po janë një gjendje të mjeruar, por pa diskutim edhe ato investimet cilat bëjmë pjesë në fashën kryesore të turizmit shqiptar që është deri tani më bregdeti. Po për më shumë detaje, dhe zonja Çela mund t'ju japë një informacion pak më detajuar. Neve besojmë fort që industria e turizmit do të zhvillohet vetëm nëse do krijohen premisa të qëndrueshme për investitorët privat për të zhvilluar biznesin. Kështu që të gjitha masat të cilat u përmendën synojnë që të krijojnë premisa të qëndrueshme për investitor për të investuar në fushën e turizmit. Kështu që edhe reduktimi të PSH-s, edhe reduktimi ose prezantimi i taksës së sheshtë, edhe masat e tjera të natyrës fiskale, absolutisht do të ndihmojnë çdo investitor brendas të vendit, sikurse edhe investitor të huaj për të investuar në fushën e turizmit. Në mënyrë të veçantë do ketë të themi një regjim më lehtësues fiskal për bizneset në fillimin e operacioneve të tyre. Pra në momentin e nisjes së biznesit, sigurisht është e nevojshme që biznes investitori të ketë një lloj hapësirë në mënyrë që të nxisi kërkesën, domethënë të rritet kërkesa për shërbime që do ofroj, dhe në këtë kuptim të ketë mundësi për të përballuar edhe rritjen qëndrueshme të tij. Kështu që do sigurohet një regjim lehtësues fiskal në operacionet në vitet e para të operimit të biznesit dhe në mënyrë të veçantë në funksion të diversifikimit të produktit, si kurse tha dhe pak më përpara, shumë e rëndësishme që neve ta kemi produktin, ofertën tonë turistike sa më të diversifikuar, që ai turisti huaj që vjen, të mos qëndroj vetëm një ditë apo dy ditë, po të mundësisht ta ketë një pozgjatje më të qëndrushve në Shqipëri. Në këtë kuptim është e rëndësishme që tjetë produkti diversifikuar, pra jo vetëm thjesht një produkt klasik të themi të vi për pushime në bregdet, por ndërkohë të ketë mundësi të shkojë edhe në një fermë, të shkojë dhe të vizitojë dhe disa destinacione të natyrës kulturore. Kështu që në këtë kuptim është e rëndësishme që të zhvillojmë ose të krijojmë premisa për investime edhe
në produkte turistike që s'kan qenë klasike, që s'kan qenë të zhvilluar deri tani. Dhe pikërisht për ato lloj turizmi, për ato lloj aktivitete turistike, qoftë natyrës kulturore, qoftë natyrës kurative, kemi disa burime që janë të paoptimizuara, burime termale për shembull, që kemi kur nuk është e zhvilluar, apo destinacionet malore. Neve kemi një bukurit i jashtëzakonshme, për këtë jemi koshiente dhe është një fatkeqësi që nuk e kemi të optimizuar. Turizmin malor nuk e kemi të optimizuar. Kështu që në këtë kuptim, pikërisht ai lloj turizmi, ai kërkon sidomos investimin në male, kërkon kapitale më të mëdha se sa investimet të produkteve të cilët janë në bregdet. Në këtë kuptim, lehtësimi fiskal për fillimin e operacioneve, fillimin e biznesit në këto lloj destinacione malore, sikurse po përmendja, është shumë e rëndësishme që të jenë një çik më të lehtësuar nga pikpamja fiskale. Kështu që do jetë një regjim më i lehtë, por në të njëjtën kohë do jepet edhe grante apo subvencione në mënyrë që të nisi biznesin. Neve besojmë fort që çdo iniciativë private në fushën e industrisë turizmit do siguroj punësim. Do siguroj punësim, absolutisht do diversifikojmë produktin. Produkti do jetë i diversifikuar dhe turistët e huaj që do vinë do qëndrojnë më gjatë. Dhe ajo që është shumë e rëndësishme që e kemi përmendur është edhe të stimulojmë dhe kërkesën në vend. Shumë nga neve dhe shumë mirë ne jemi aventurier, kërkojmë të njohim vende të tjera, por në të njëjtën kohë do duhet të përdorim dhe burimet që neve vetë vendi ynë ofron. Kështu që kjo do jetë një nga pikat. Kjo do jetë një nga pikat me shumë rëndësi që ne të nxisim dhe kërkesën në vend. Unë më shqetësoj kjo zona këtu do të nxjerr tre pika problematike të zonës. Një, para fol që e shtroi pjesën e shfrytëzimit lehtë plazhit, e cila që çdo unë sipërfaqësues një biznesi që të bëjë një investim duhet pakën një anar të jetë gati. Leja e shfrytëzimit plazhit. Dy, që Sutseka është infrastruktura rrugore, rrugë dytësore. Ajo është aja. Pasi ne jemi qyteti Durrësit paktën është i prirur të ofrojë një turizëm masiv. Edhe duke filluar nga pjesa e infrastrukturës rrugore, klienti kur vjen i huaj has me një problematikë të jashtëzakonshme. Dhe bëhet dyshues që të vazhdojë rrugëtimin për të ardhur në hotel në destinacion apo jo. Me këto unë flas shpesh me klientët, jam gjithmonë pranë tyre. Dhe kjo është një problematikë jashtëzakonisht e madhe. Ne kemi ngritur shqetësim për të hapur një nënkalime, rruga dytësore ka nevojë për rregullim, për poshtat e plerave shumë të tjera. Janë shumë arsye. E treta është pjesa e kontrollit tatimor që vimi i turistëve psikologjike të jashtëzakonshme. Një nga masat që do të marrim është moratoriumi një vjeçar për gjithë inspektoriatet derisa të reformohen. Nuk do të shikoni për 12 muaj inspektor në dyert tuaja, derisa ne të kemi siguruar reformën e plot sipas standardeve europiane dhe siç po funksionon tashmë në vendet e rajonit. Që tregon që këtu ka pasur si në çdo fushë tjetër një dështim total se s'ka pas vullnet politik, s'ka pas dëshirë. 12 muajt e parë, unë ju garantoj moratoriumi i plot mbi inspektoratet dhe reformë sipas standardeve europiane, që do të thotë pas së reformës, si në çdo vend tjetër, numri total i kontrolleve do jetë 7-10% e biznesit sipas analizës së riskut. Jo të mbin inspektorët nga mëngjesi deri në darkë, nga biznesi i vogël tek biznesi i madh, tek biznesi i prodhues tek hoteli, nga mëngjesi deri në darkë, për asnjë arsye tjetër përveç se për të marrë rishfetin e radhës. Dhe në pikun e turizmit, siç më thatë, duke i ngritur turistët nga shezlongjet, kjo nuk ka për të ndodhur më. Kjo është një nga angazhimet kryesore sa i përket klimës biznesit. Që unë do të besoj do ju orientoja në eksperiencën që kam, që shkollat profesionale të lihen në menaxhim totalisht të strukturave që po flisni dhe të ketë një kontroll rigoroz, sepse normalisht pas një viti, dy vjeti familiarizohen dhe bëhen pak a shumë si ne. E dyta, energjia elektrike është shumë e shtrenjtë. Nuk mundemi do të më. Janë në program aktualisht vitet e fundit është përmirësuar shumë energjia e rinovueshme me panele diellore ku akumulohet energji etj. Me sistemin e baterive ti mund t'ia japësh vetes. Po a lejon shteti këtë?
qofse ne kemi për të shitë nesër një energji ose të shteti ta marrë dhe të na rijapi kur kemi nevojë, mund ta bëjmë këtë punë? Është ndihmë shumë e madhe, sepse investimet dalin mëna 7 deri në 10 vjetësh ose 8 vjetësh dhe gjithë jetën aktiviteti, shpresoj të kenë jetë gjata. E përfiton këtë. Janë investime që rikthehen ndoshta edhe me ndihmë nga shteti në fazën e parë të investave. Gjithkush po e bën sot, pse mos e bëjmë edhe ne? Me fjalët që premtoni, keni në dorë jetën e njerëzve që punojnë me pasion, punojnë me shumë sakrifica dhe kanë dhënë vitet më të bukura të jetës tyre dhe familjeve dhe kursimet e veta në një biznes të cilën shteti në vend ta ndihmojë, po e lufton gjithmonë. Zotëria tha për korrentin, që shumë shtet, do ka. Po ne po lajmë rakijës, po lajmë ujit ashtu. O bë ujit më shtresë rakia. Pjeshinat mushen plot me ujë dhe s'paguim fare. Komplet pjeshinat. Vinke ne ka hotelet e vogla që njerë, jena bosi me vrapë si kusë, po tremë. Vinë kontrolët e sapë e sapë, 1, 2, 3, 5, 7, unë jam i gazit, unë jam i kësajt, unë jam i kësajt. Rruga, problemi mamë. A i huj vjen këtu, nuk vjen pa plakatora që kemë më të bukës e të Italië, hotelet tonë jam më të mina se të qëtujet, sepse ne jemi ako më të jetë për të bukërën. Pra të kanë këllu këtë gjona, dhe të duri lulishtë. Dumë pache. Tu palati shvëzot e me lehen për 200 metra, e ndërdo 600 metra. E me lehen 4 katë, e ndërdo 8 katë. Njerëzit nuk duen më prentime në përgjësi, njerëzit duen gjënë konkrete. I ka ardhë jugasos durimi njerëzve. Kjo është, njerëzve jugasos durimi. A dhe unë mendoj që është ma mirë që në programin e qeverisë që unë e shofë shumë të mirë dhe shumë të realizushëm drejtim e turizmit, e shofë shumë pozitiv. Është ma mirë që të premtojmë 4 gjëra që janë prekshme, janë matë nevojshme dhe matë domosdoshme, që të kthehet situata dhe të ndjehet, se sa të premtojmë 10 edhe mos bëjmë 2. Edhe njerëzit tonë jemi mësuar për këtë dhe unë e shofë këtë pozitive, sepse ato që janë prekë janë gjëra kryesore që të kthehet situata. Ju e prekët vetë për para, unë mendoj që pika kryesore e punës qeverisë sarshme, qeverisë tuaj dhe tonës, dhe jetë që t'i kthej besimin rinisë që mës të mendoj më për t'u largu me Shqipëria. E kam dinin më thellë, Shqipëria i ka të gjitha mundësit, nuk është faj juj, nuk është faj rinisë, nuk janë dështimet tuja, ju keni bërë mbi njerëzoren, keni bërë atë që s'bëjnë dot kolegët tuaj në vendet e rajonit dhe në Europë, përkundër gjithë vështirësive që keni patur, dështimi është për fat keq i kryeministrit Nikje. Dhe të garantoj, me që ma përmende, kemi takuar, ju kam thënë do takohemi prapë, me që ma përmende, përsëri do takohemi, edhe pas 25 prillit, që këto angazhime që kam sjellë para jush, në këtë plan konkret, ti masim, muaj pas muaj, vit pas viti në plotësimin e tyre. Siç të kam thënë, kur jemi takuar herën e parafundit, që do të shifemi prapë, dhe do t'ju vime një plan konkret, nuk do t'ju vime premtime. Dhe vetë e the, që nuk janë premtime, është një plan irrealizushëm, nuk janë premtime bombastike që pastaj harrohen dhe mbeten paralizuara, si që ka ndodhur 8 vite, dhe kemi vend numro, kemi ngec në balë, ndërkohë që gjithë vendet e tjera të rajonit ka ngec për pare, po kështu po të garantoj që këto angazhime konkrete që kemi ndërmarë, para jush, do të fillojmë të zbatojmë prej ditës parë, muaj pas muaj, dhe do të vazhdojmë këtë lloj dialogu që kemi ndërtu, në mënyrë që ju keni gjendje të masni performancën e qeverisjes së ardhshme, si po i mbajmë këto angazhime, si po i vëmë njëtë angazhimet që kemi ndërmarë nda jush, dhe po kështu bashkarisht të shohim se qëfar tjetër mund bëjmë në mënyrë që Shqipëria të kapë kohën e humbur, sepse e the shumë mirë, dhe kjo është qelsi. Edhe për t'i thënë rinisë shqiptare, mos ikni, rini këtu, rini, votoni për ndryshimin, qelsi është ky. Asnjë nga shqiptarët nuk ka dështuar këto 8 vite, për kundërzi. Po të shikoni pengesat që keni pas, ju jeni heronj. Ju, kolegët tuaj në Vlorë,
në Shkodër, në Lezhë, në Pogradec, kudo jeni heronj. Kolegët tuaj si përmarjes shqiptare në gjithë ekonominë shqiptare jeni heronj. Keni mbijetuar me sakrificat të jashtëzakonshme, keni vazhduar të investoni dhe të besoni ke ky vendi mrekullueshëm. Nuk kemi ardhur këtë pikë krize për shkakun tuaj, as për shkak të rinisë shqiptare, që është po kaq e mrekullueshme, plot me talent dhe që e do këtë vend, e do këtë vend. Kemi ardhur për shkak të dështimeve të një njeriu që premtoi hënën dhe diellin dhe jo vetëm zbëri asgjë, por e çoi ekonominë në grop. Ndaj, sot vim para jush me angazhime dhe jo me premtime. Shifemi sëmsy, si që mi parë ditën e parë, ku kemi diskutuar problemet, para shumë vitesh, si që mi parë herën e fundit, para këti takimi, kur ju kam thënë që para jush do vi me plan konkret dhe s'do të vi me premtime, boshe, e të pambajshme, dhe ju siguroj që pas 25 prillit, me qeverinë e re, do të keni këtë partneritet, si që kemi sot, me mua, si kryetari PD-së dhe kryetari koalicionit opozitës, nesër do të keni me mua, si kryeministër dhe me qeverinë e re, për këtë t'jeni të bindur dhe kam besim se do t'a vlerësoni siç vlerësohet dhe faktin që u ktheva tek ju me një plan konkret angazhimesh dhe jo me premtime boshe.